Nuk do të përfitojnë nga tatimi 2% për rivlerësimin e pasurisë ata qytetarë të cilët edhe pse kanë aplikuar para mbylljes së afatit, pra para 31 majit, pagesat do t'i bëjnë më pas. Tashmë procesi amnistisë për rivlerësimin e nisur prej shtatorit ka përfunduar dhe regjimi i tatimit sipas ligjit me 15% do të aplikohet mbi çdo qytetar që kërkon të kryejë këtë proces. Kanë ardhur dhe qytetarë të tillë të cilët kanë thënë unë kam marr gati për llogaritjen e tatimit prej 2% të rivlerësimit dhe kam ardhur të paguaj pasi për arsye nga më të ndryshme nuk kam pasur mundësi që të paraqitem brenda datës 31 maj. Në këtë rast neve qytetarët i kemi kthyer mbrapsht për arsye sepse rivlerësimi ka qenë një procedurë i cili ka pasur një afat të përcaktuar deri në datën 31 maj dhe për këtë arsye çdo rivlerësim i bër pas kësaj date është totalisht i pavlefshëm. Por përsëri kërkesa që buron prej qytetarëve është të vendoset përsëri një regjim i përshkallëzuar i tatimit për rivlerësimin. 23.102 aplikime janë bërë vetëm për qarkun e Tiranës, ndërsa rreth 50.000 janë në rang kombëtar prej muajit shtator 2016 deri në 31 maj 2017. Ka qenë ora 22:30 kur është larguar qytetari i fundit prej zyrave të Adisa. Vetëm në 3 ditët e fundit pranë zyrave të ZRPP-s janë bërë 3.060 aplikime.